bashkisë. Kesh, unë jam tha vetëm me ulëmrua se për banesën që ta lironi, më tepër ne nuk e morra asnjë informacioni. Nuk me dokumenta hipotekare. E kam këtu. Po. Është edhe pak prëndësie, po. Dhe ndërkohë merrni dëm shpërblim nëse ju shembet, ju kanë thënë gjë? Jo. Ku do të jetoni nëse shembet? Nuk e di, rrugave. Sa antar jeni familja? Ja. Kuptojmë që për ju është shumë e vështirë, ndërkohë aktualisht ku po jetoni? Këtu te spitali amerikan. Sa është qiraja e tani? 300. Ndërkohë të ardhurat tuaja në familje pa punë. Jeni pa punë. Dhe me rritjen e çmimeve besoj situata është vërtet më e vështirë apo jo? Shumë. A ne doni tani në Shqipëri në moment derisa nuk ofron mundësi? Shumë shpejt. Shumë shpejt.